vendimin për këto, këta na kanë komentu në kuvend, vendimin që e vërtet e kanë vendosë. Edhe partitë serioze vërtet nuk e bëjnë këtë. Ne kemi negociu, kur kemi hynë marveshje koalicionit, dhe është dashë që këto, këtë vendim ta njëftonin parë prakisht. Ne kemi ditë që ata po e kalkuluen atë opcion, ne kemi qenë buku shumë sigurët që ata të shirojnë të shkojnë në zgjedhje. Me gjithat, vendimi përfunduar është komën është ja, në është ja pa ty për aty në seancën e në të cilën është bë votë besimi. Pra, këtu kanë të tregu një sinceritet që tjash zakonshëm, dhe tash, sincerisht, në përthëm, problemin më të madhe kom me elektoratin e Lidhës Demokratikës të Kosovës, sepse kem një elektorat i cili ishte pezmatuar atëherë kur ne kishim hyrë në koalicion me Partinë Demokratikës të Kosovës me plot të drejtë. Sepse ju e dini që ne kemë tentu për 6-7 muaj që të kemë një koalicion ndryshe. Nuk ka qenë vërtet, nuk ka qenë absolutisht faji i Lidhës Demokratike të Kosovës që nuk kemë mujtë me realizu ato. Mësë pari kemë pasë një vendim gjykatës kushtetuese, i cili vendim e ka pomundsu marveshën që e kemë lidhë me lanë, dhe pas taj e kemë pasë insistimin e alansës për adhëmërinë e Kosovës që ata me çdo kusht dëshirojnë që të kemë pasë një kryeministit. Ne si partia e cila kemë pasë vota sot gjitha partitë tjera në atë koalicion, nuk kemë mund të lejojmë që të bëhem sejmen të AK-s. Pra, nuk kemë leju që ne të dorëzojmë postën e kryeministit. Edhe ne kemi insistu, kemi tentu me gjitha mundësit të atëherë që këtë të bëjmë në atë konstelacion. Kur nuk ka funksionu kjo, atëherë kemi diskutu me PDK-n, po edhe atëherë me PDK-n e kemi pasë qëndrimin e prerë, që ne hynim në koalicion vetëm nëse udhëheqim qeverinë. Ne kemi pasë një marveshje, fakti që nuk i kemi besu kësaj qeverie, tregon që ne e kemi qitë në letër për herë të parë, që partit nuk guxojnë të përkrahin mocionën e votëbesimit kundër njëri tjetrit. Me gjithat, u vërtetu që edhe këtë herë, që ka edhe e kemi prit, atëre, po për shkak të kësaj që e kemi prit, e kemi vendosur të, u vërtetu që ata nuk respektojnë asgjë. Partia Demokratike e Kosovës absolutisht nuk respektojnë asë një marveshje, pa marë parësishë është gojora, po është e shkruar. Pra, ata në bastë kalkulimet të tyre, si pas gjithat gjansam, kanë kalkulu që kjo është koha e fundit kur ata mund të dalin fitus. Edhe unë po shpresoj që popullit të japin shublak fytyrës, sepse nuk duhet të votohen partit të cilat janë ashtu jashtëzakonisht serioze, sepse këtu, me këto, kemi problem, nuk kemi problem në vetëm PDK-LDK, këtu kemi problem të sistemit, sepse ata kanë kriju një sistem të mos besimit, edhe unë nuk e shoh se si mund t'i besohet në talmën një partije të tilë. Pra një partije cila, sepse ne, kur e kemi pa që ata po dëshirojnë të shkojnë në zgjedhje, ne ju kemi thonë, okej, mundëm e këtë mi diskutu këto, po jo tash, jo, sepse ne e marrë veshë nuk mundëm e shku me mocionëve të besimit, nuk dojmë ne që të luem në duar të opozitës, e tash këtu unë e kom thonë dje, po e thema dhe sot, nuk dijet vërtet se loje ku i ka qenë. Nëse mu më pëtni, se me cilën verzion besoj ma shumë, unë tash besoj ma shumë verzion që kjo ka qenë krejt loje Partisë Demokratikë të Kosovës. Mocioni është njës pejnismës, një parti me 6-7 deputet nuk kalkulon që mund të rëzoj qeverin, po se që kërë dihet që në koalicionin, në opozit kemi vetëm 30 deputet, pra ka qenë plëtsisht e pa imaginushme që ata të hymë kësaj rrugë me 30 vota, kur dihet që duhet 6-1 vota që të rëzohet qeveria. Pra kjo lojkë si duket ka qenë para prakisht e përgatitur, edhe kjo nuk në befason fare, pra sepse ata e kanë realizu pjesën e marveshjes të cilën e kam pas që Hashim tha që të zilët prezident, ajo është prezident, edhe unë e kom thonë ma herët, edhe kjo për këtash për më duhet të thëmë për hirë të elektoratit tonë, se deputetet e Lidhës Demokratikës të Kosovës, asë një deputet nuk e ka votu Hashim tha që prezident, deputetet e Lidhës Demokratikës të Kosovës e kanë votu marveshjen, sepse po të mos e votoj ke Hashim tha që bike qeveria. Ne për herë të parë me këtë marveshje, Lidha Demokratikë Kosovës ka udhëheqë qeverinë, edhe ka provu që mund të udhëheqet mirë edhe mund të udhëheqet me durë të pastra. Pra ne këto dy vjetë e gjysë i kemë provu poplit që është Lidha Demokratikë Kosovës që duhet me jaja votën, sepse është vetëm Lidha Demokratikë Kosovës e cila ka udhëheqet në këtë njërë. Dhe na përshpresojmë që këtë shpërblim do të kemi. Unë edhe njëherë, po i them elektoratit dhe po i kërkoj falje, se ne është dasht të hymë me Partinë Demokratikët Kosovës në koalicion, është dasht vërtet e kone domosdoshme, edhe ka qenë e domosdoshme, posa që për faktin që t'i provojmë këti popli, se qeveria mund të uhiqet mirë.
ne nuk kemë në këtë qeveri asnjë aferë. Të gjitha parametrat janë në ngritje. Këtë e keni pa në fjalimin e kryeministit të cilën e ka bërë në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Nuk kemë pas absolutisht asnjë problem të në qeverisi. Pra ato që ka thonë partitë, po më dhe Partia Demokratike të Kosovës, që nuk ka pas vendimarje, ajo është fjallë boshe, jënë pralla për popull, sepse nuk ka asë një unë dje, isha me Blerat Stavilecin, edhaj nuk mundi me më vërtetu absolutisht asë një herë tjetër në cilën ne s'ke mujtë me marrë vendime. Kjo qeveri ka marrë vendime në vazhdimësi, për interesë qytetarëve, për mirëqenje qytetarëve, i vetëmi vendim në cilën kem pas problem, ka qenë demarkacioni, edhe si duket, edhe këtu kem pas luajt e Partisë Demokratikë të Kosovës. Sepse ju e dini që atë ditë, kur kanë shku në ambasadën amerikane, 4 deputet të tyre kanë dalë, ka thonë, nuk e votojnë këtë marveshje. Hajreddin Kuqi, si pozita kryesore në qeverinë e Republikës së Kosovës, nga ona Partisë Demokratikë të Kosovës, gjithashtu e ka kundërshtu këtë marveshje. Kem pas sërat kundërshtimit edhe nga Dem Grabovci dhe Gjavit Haliti. Pra, është plotësisht e pavërtet që kjo marveshje ka ra për shkak të mos unitetit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra, si edhe ju e shihni që tash për këtë çështje përfaqësues të Partisë Demokratike të Kosovës vetëm tani flasin. 2 vjet e gjysmë na kalon neve barën, na kalon Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ju e dini sa luftën e kam bërë unë, po personalisht po edhe disa tjerë duke përfshirë edhe kryeministin për këtë çështje, sepse ne konsiderojmë që kjo ka qenë çështje shtetërore, edhe ne jemi institucionalist, ne besojmë që çështja shtetërore duhet të ecë përpara. Këtë marrëveshje ka shkruar në shkruaj Hashim Thaçi, ka qenë ministri i punës jashtme, ndërsa e ka bojkotuar vetë partia tina, pra vetë elementet kryesore të saj partije, Hajreddin Kuqi, Adem Grabovci, Gjavit Haliti, pra kanë dalë ose me kundërshtime ose me hezitime ndaj kësaj marrëveshje, të cilën e kanë nshkru ish lideri tyre. Pra, si duket, kjo ka qenë gjitha e pregatitur para prakisht, edhe që të regon që është pregatitur para prakisht, ka qenë rasti kur me njëherë pas rëzimit të qeverisë, pas 2 ore, kem video e kryetarit të parlamentit, i cili këto para prakisht e kishë përgatit. Pra, kjo, unë besoj që ata e përgatit edhe për zgjedhje, kanë gjitha gjonat e përgatitur e para prakisht, sepse prezidenti qëllimisht ja vetëm 30 ditë që partit tjera mos mund të përgatitën, mos kënë kohë të përgatitën. Ne ato e kem thonë, kur kem qenë takim, okej, në mundu me shku në zgjedhje, s'ka problem, sepse na me zërk nuk mujmë mojmë në qeverisje Partinë Demokratikë të Kosovës, po ashtu si që kem lidhë marveshën, ashtu duhet të caktojmë një kohë. Ne kem lidhë 2-3 mujë kohë në njërë që zgjedhje të organizuar, në njërë të civilizuar. Tash për 30 dit, as kush nuk do të mund të organizohet mirë, për pos atyune që ka qenë para pakisht përgatitur. Diskutimi ka qenë dikun 7 dit para rëzimit të qeverisë, pra ka qenë diskutimi edhe nivel liderësh, diskutimi edhe me miqëton të rëkëmtarë, po diskutimi edhe në grupë përpunuse. Edhe ata kanë insistu vetëm këtë mënyrë, edhe kjo të regon që ata jenë jo serios, atyune nuk i ndërëson shteti fare, atyune ndërëson vetëm pozicionimi tyre në atë shtetë, sepse unë ju them që nuk kanë zgjedh asë gjë me zgjedhët, sepse asë demarkacioni, asë ushtria, asë gjitha këto procese që kanë qenë gjysë, asë një nuk do të mund të jetë për para në konstelacionin arshëm, sepse në konstelacionin arshëm nuk do të ketë mo një gjë që është sigur, nuk do të ketë mo koalicion LDK-PDK. Tash, ose do të jemi ne të paret me parti tjera, ose do të jetë Partia Demokratike me parti tjera. Edhe unë i bëjë thirë, për mes jush këtu tash për opinionit, që vërtet të votojnë një parti e cila për 2 vjet e gjysë ka të regu që kjo vend mund të qeveriset mirë, e jo të votojnë partin e cila për intereset veta, për intereset partis është në gjendit të bëjë gjithë shka. Unë sot e këmë shumë një postim, në cilën këmë thonë që këtu tentohet që të futet një diktatur me dy ftyra, me Hashim Thaçin edhe Kadri Veselin, pra që ata të marrin komplet ekzekutivin e këti shteti, sepse prezidenca edhe qeveria janë komplet ekzekutivi, pra të kapin komplet ekzekutivin e këti shteti, e ajo ju them sinqerisht edhe poplit ju them që nuk është shëndetshme për demokracin, sepse nuk ka rëndësia është një a dy, diktatura mund të koncentruat edhe në dy individ. Shqyqoni, njerëzit e tilë të qeshin në ftyrë, ndërsa të fundë të tikin pas shpinë. Ne ke pas plëtsisht mardhani të mira. Qeveria Republikës Kosovës ka funksionu, asë njëherë nuk ke pas problem, gjdo herë ku ke pas në një problem, e kem zgjedhë. Kem pas diskutime rrëth bugjetit, i kem zgjedhë. Pra gjdo problem që i kem pas qeverisis, ne i kem zgjedhë pa kur farë të lëshin. Pra nuk, sepse këtu vazhdimisht po flitet, po flasin prala që kjo qeveri nuk ka pas, nuk ka mund të ketë e fuqin e vendimarë, që është plëtsisht dhe pa vërtet. Kjo qeveri është vetëm një qështje, në cilën nuk kemë mujtë me zgjedhë,
Cila shumë e rëndësishme e pranoj, që është e demarkacionit, sepse është e rëndësishme për qytetarët e Kosovës, për liberalizimin e vizave, po si duket edhe në këtë çështje ka pas konspiracion me partitë opozitare, sepse tash rezultati i fundit tregon që vërtet këtu ka pas në vazhdimësi konspiracion. Shqiptarët unë tash këtu nuk po hy, sepse unë nuk jam në struktura qendrore të partisë, këto negociata i zhvillojnë përfaqësuesi struktura qendrore të partisë, po unë Lidha Demokratike e Kosovës mund t'ju them që është e hapur për prurje të reja, po është e hapur edhe për parti të tjera të cilat janë parti të qendrës së djathtë, parti të cilat përputhen me programin e Lidhës Demokratike të Kosovës, edhe unë besoj që këto negociata ne kemi dalë shumë fuqishëm, kemi dalë bashkëpunë edhe me elemente të tjera, megjithatë unë këtë po ja lë struktura qendrore sepse janë ata të cilët negociojnë me elementet e ndryshme, si individ, ashtu dhe subjekte, në mënyrë që të rritet fuqia dhe njëherë përgjithmonë Partia Demokratike të hudhet në opozitë edhe në këtë shtetë të bizatroj logjika se vërtet duhet të ketë mirë besim kur lidhë marveshet, si që thuhet në latinisht bona fide, sepse marveshet politike lidhë në mirë besim nuk kanë obligim ligjor, me gjithat partitë serioze duhet të përmbahen atë marveshet. Kjo parti ka të regu që nuk ka fare, absolutisht fare seriositet, edhe me gjithë se cilën nesër mos dash zoti që këta të dalit të partë, unë nuk e di se cila parti mund t'ju besoj kësaj partije që të hynë koalicion me ta. Jo shë qërdi, mas pari, edhe për të dalim, ne nuk kem ku për ndryshim të partijës, përse kem 30 dit duhet të i drejtojmë shpatat kundërshtarët tonë politikë. Lidha Demokratike të Kosovës në konvent legjitim e ka zgjedhë kryetarin Isa Mustafa si kryetar të partisë, edhe ajo është kryetar derisa të përfundoj, derisa të shkojmë në zgjedhje tjera partijake. Këtë ka thonë shumë qartë edhe kryesia, dje kryesia e partisë bashkë me kryetarët e degëve, deklaratë të cilën e kemë dëgjuar nga nën kryetari Agim Veliu. Pra ne në këto zgjedhje shkojmë me Isa Mustafën si kryetar të listës, edhe po shpresojmë që ne prapë do të udhëheqim qeverinë, do të vazhdojmë të udhëheqim qeverinë me duart pastra ashtu siç e kemi bërë deri më tash, edhe të ngrisim një herë për gjithmonë këtë vend nga një pozitë e bllokimit të ecës përpara, edhe të drejtojmë ashtu siç e kanë bërë shtetet tjera në rajon, të drejtojmë drejt Bashkimit Evropian. Unë ju them që ky vend drejt Bashkimit Evropian mund të shkojë vetëm me udhëheqjen e Lidhës Demokratike të Kosovës.